kjo është dita kur u rimartuam. A, sa e bukur. Po. Kush i tha i pari, ose kush i tha, kush e puthi i pari, kë? E mbaj më sakt atë, edhe më ka ngelë hatri nga ajo që ishte në sportelet e ke gjendet civile, sa atje duhet të vinim firmën e, që dhe më thënë ishim dakord që deri në vdekje, ku dihën se që janë ca formula kështu. Një që nuk rezultoi herën e parë. E, po nuk e tham në këtë në fillim. Herën e parë se tha deri vdekje, nuk e tham, jo. Këtë radhë po e tham, edhe kur ju drejtova asaj që mbasi bura firmën, thash mund ta puth nusën tani unë, se kështu është. Po. Ajo më pa një kështu si idiote, s'më ktheu brigje. Kujtoj se u bëra shakaun. Pse? Po si duket, nuk e di si... Se besonte? Si mund t'jem dukur. Edhe akullin pasaj e theu monda. Që më puthi ajo, përsëri pa lejen e asaj.